Krimi mjedisor do të luftohet me të njëjtin intensitet siç po luftohet kultivimi i kanabisit apo çdo krim tjetër i rënd. Ky ka qenë mesazhi që kryeministri Edi Rama i ka dhënë sot uniformave blu gjatë një takimi i cili kishte në fokus ndërtimet paleje. Në këtë takim shefi i qeverisë ka njoftuar dhe shkrirjen e inspektoratit ndërtimor urbanistik kombëtar, i cili brenda 30 ditëve do të kalojë në varësi të ministrisë së brendshme. Krimi mjedisor identifikohet dhe ndihet nga policia e shtetit si çdo krim tjetër i rënd dhe përgjegjësia penale për veprat e krimit mjedisor është e pashmangshme. Prandaj, mbi bazën e këtij protokolli të ri, unë dua ta apeloj dhe inkurajoj drejtorin e përgjithshëm dhe dua ta apeloj dhe inkurajoj të gjitha strukturat e policisë që do të përballen në vijën e parë me këtë fenomen për të filluar betejën që sot. Mëtej Rama ka dhënë dhe argumenta se përse ka lindur si nevojë që policia të marrë si kompetencë krimin ndaj mjedisit. Unë çdo hap do gjesh abuzusin, do gjesh atë që e ka kthyer detin në shesh ndërtimi, parkingjen det, gur pa fund, të grabitur diku, të shkullur diku, duke vandalizuar male e kodra dhe të hedhur në bregun e detit për të bërë pista, për të bërë hotele, për të bërë parkingje, për para syve tërsisht qorra dhe barku deri në fyt të autoriteteve që nuk kanë dashur pra si moment ndërhyrën, po kanë marrë pjesë në tyre në këtë proces. Kush mban përgjegjësi për këto? Kush i jep llogari fëmijëve tan për këto? Kryeministri Rama ka kritikuar punën e bërë nga prokuroria dhe gjykata, që sipas tij nuk kanë vënë frek krimit mjedisor, pavarësisht denoncimeve të bëra nga policia në mbi 1000 raste abuzimesh. Por sot, më shumë se kur, moralisht dhe shtetërisht përgjegjësinë e mban prokuroria dhe e mban gjykata, që nuk kanë bërë asgjë deri më sot për t'i vënë frek këtij fenomeni, që i kanë trajtuar dhunuesit e pronës si mish për topat e korrupsionit. Unë i kam kërkuar prokurorit përgjithshëm angazhimin e plot të strukturës prokurorisë dhe kam gjetur dëgjimin e vëmendshëm dhe shprehjen e vullnetit të plot për ta vënë dhe prokurorinë e Republikës në dispozicion të kësaj betaje që nuk është një betejë për sot, por është një betejë për 100 vjet të ardhshme. Është një betejë për Shqipërinë që do të lëmë fëmijëve tan dhe për potencialet e zhvillimit i do lëmë fëmijët tan. Sipas Ramës, goditja e ndërtimeve paleje do të vazhdojë me të njëjtin intensitet, derisa vendosja një tullë paleje të jetë një ëndër e keqe e së kaluarës.